Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i Ditës dhe ju. Do të kemi mundësi që së pari të jemi me titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në të përditshmi që kanë mbërritur në redaksi, sot jemi ditë e premte, data shënon 15 korrik për vitin 2022, pas do të komunikojmë për temën e ditës, për hartën e regjisore, por kryesisht edhe për institucionet e drejtësisë që dje kanë raportuar në parlament, i kanë përmbushur apo jo pritshmëri tuaja. Pasur është tybi të njësi me gazetën Panorama dhe në ekran kemi zhvillimin kryesor, kemi kryartikullin që ka të bëj pra edhe me dëm shpërblimin. Pra dëm shpërblimi ishtë të përndjekurit edhe 3 javë afat për dokumentet. Ska donë më 4 gusht afat i shtes për plotësimin e dosjes për më shumë se 12.000 trashëgimtar që janë në radhë për këstin e tretë. Deklarata e fortë e Majkos, prangat duhet të tringëllojnë në dyert e politikës. Ishë kryeministri Partisë Socialiste, nëse nuk vendoset drejtësia, do të trokas rebelizmi i populizmit. Faqen 6, kene mundësi të lexoni, është deputeti Paneli Majko në foto, dje në kuvend, ku kanë raportuar për veprimtarinë e tyre të vitit 2021 institucionet e reja të drejtësisë, dhe ne vjojme këtë qështje. Disa prokuror shërbejnë si lavatrice për ata me pasuri maramëndëse, shpërthen Fatmir Xhafaj. Ish ministri i drejtësisë kam pritshmëri nga spaku sa i përket goditës së grupeve kriminale dhe korupcionit. Foto pra, Fatmir Xhafaj dje në kuvend dhe po në kuvend, Arben Kraja, drejtues i spaku dhe Ulsian Çela, prokurori i përgjithshëm. Akuzat Berisha, ai që ndërtoi pallatin e Linda Ramës, u shpërblye me 11 milion euro. Amnistia fiskale kundër edhe shoqata gjermane e tregtisë nxit informalitetin. E kurani i saj, populli na vuri përpara me gur në kavaj, Alia Faji i Muho Aslanit. Byroja për dy koriku në revoltën e parë antikomuniste, rubrika dosier në faqet 18-19. Kemi dhe dy opinione, dy shkrime në numrin e kësaj të premteje, i shohim pak edhe me detaje, por të plota mund të lexoni në brëndësi. Pascal Milo shkruan, dinamika e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, arsyet dhe faktorët. Nga ndue deda i keni mundësi të lexoni, klishet e arta shqiptare. Ky është gazeta Panorama, gjitha zhvillimet e pasqyruara në këtë të përditshme, do të kemi si zhvendosen me gazetën Tema në këto momente, ku në foton kryesore është ish kryeministri Sali Berisha. Ndalemi edhe në shkrimin që shoqëron. Para lajmërimi i fort nga socialistët, do e heqim Berishën nga parlamenti. Çfar para lajmëron Taulant Balla? Pra para lajmërimi i fort nga socialistët, do e heqim Berishën nga parlamenti. Dje në kuvend, pra kërë grupit parlamentar socialistë, Taulant Balla, ka shprehur diçka tillë. Ecim me tira materiale, Berisha politik me të vdekurit i përgjigjet Rakip Suli. O Sali Berisha, o shpifës i papërmbajtur, nëse ke burni, mos qo se i menët e tu, po eja vetë në Kamëz. Kryetari Bashkisë Kamëzës, Rakip Suli, ka reaguar pas akuzave të Sali Berishës, i cili thotë se shetë 1.000 euro varin. Rëfimi tronditës, si u vra kushëriri i Fatmir Haklajt në prag të vitit të ri, rikthehet dosja Tropoja. Historia rënqethse e familjes së internuar në Grabian, Mehdiu i arrestuar me akuza absurde të sigurimit, vdes në hetuesi e shoqja nën e 6 fëmijëve nga metodat diellzore të hetuesisë detyrohet të. Rubrika dosier vjen në faqet 10-11. Ecim me tjera materiale në gazetën Tema. Pse qëndrimi hibrid i Partisë Demokratike ndaj non gratas së Berishës penalizon opozitën? Rubrika e përditshme në Tema brenda familjes, muli heq dorë nga skenari i Sri Lankës se është kundër doktorit. Erion Braçe përleshet prapë me ministren e bujqësisë në kuvend. Dje Braçe ka zhvilluar një tjetër interpelancë
me ministrin e bujqësisë. Nga Plumb Kulla mund të lexoni Avnir Rustemi përballë gjyqit të Tiranës. Ai gjyqi para 100 ca vjetësh nuk paskej qenë gjë. Ky tjetri sot qen ka lemeri. Këtë gjyq në pas kanë ngritur dhe po ja bëjnë avniut shqiptarët e tij. Përse? Cila nevojë lind? Pyes veten. Përse Vall Tirana zhurmë më madhe ju kthye? Opinion e plot të Plumb Kullës e gjeni në faqen 8. Nga Frok Çupi mund të lexoni, pse po eksitohen të djegin selit e presidentit e qeverisë dhe vilat e tyre të kushtueshme si në Sri Lanka? Çfar kemi njësoj për shembull, që në krye të herës ata dhe ne si edhe shumë, opinioni plot në faqen 89. Dhe nga Lorenz Vangeli, Berisha dhe Rama, dy njerëzit që thirën protestën e Korikut, një javë mbas protestës së opozitës në Tiranë, nuk ka ndryshuar asgjë në formë me Edi Rama, ndaj të cilit u protestua, vazhdon të jetë kryeministër, Sali Berisha që doli të protestojë është kryetar. Këto ishin opinionet e ditës, pra nga Lorenz Vangeli, Frok Çupi dhe Plumb Kulla, mund të lexoni në Brëndësi, ashtu si çdo material tjetër të gazetës Tema. Ne e lëm pas edhe këtë të përditshme dhe fokusohemi me gazetën shqiptare. Shojmë numërin e 15 korikut edhe në gazetën shqiptare. Reagimet, zhvillimet dje në kuvend vinë si material kryesor. Xhafaj pres më shumë nga SPAK. Majko, reforma në drejtësi pranga në politik. Drejtësia, deputetët e Partisë Socialiste kritik në parlament. SPAK në luftë me BKH-n për biron kombëtare të hetimit. Disa prokurorë shërbejnë si lavatriçe për ata me pasurim maramëndëse, shpërthen Fatmir Xhafaj në seancë plenare, hiqni dorë nga presioni ndaj drejtësisë. Fatmir Xhafaj, Pandeli Majko dhe prokurori përgjithshëm Ulsian Çela janë në foto pra në diskutimet e tyre dje në kuvend. Nga Gjergj Erebara mund të lexoni si funksionon skema e mashtrimit me të vëshën. Artan Hoxha shkruan amnistia fiskale në tre pika. Berisha në parlament, skandali, 7 km rrugë në krye qytet kushtuan 210 milion euro. 40% më shtrenjtë se tuneli Kalimashit. Kryetari i Partisë Demokratike, këshilltari i ministres Belinda Balluku u bë drejtori përgjithshëm i rrugëve. Hetimet, tjetërsim pronash dhe abuzimet tenderin e 5 rrugëve shpallet në kërkim përgjegjësie e kadastrës së Tropojës. Vendimi dyshohet se është blerë me para të palishme, lushnjarit e sekuestrohet apartamentin në Tiranë. Çmimet e larta, buxheti arkëton 370 milion euro më shumë të ardhurën në 6 mujorin e parë. Dokumentet ishtë përndjekurit listë re me emrat e përfituesve. Herë thuhet 1500 herë 15000, por gjithsesi lista e emrave të përfituesve është në faqet 22-23. Legalizimet, lista e pronarëve për Tiranën, publikimi i kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore. Kadastra ja si të kryeni aplikimin online në Albania për të marrë tapin. Nga gazeta shqiptare do të kalojmë me gazetën Dita. Zhvillimi kryesor nga gazetën Dita nga Viktor Malaj, shohim pak në këto mende, shteti dhe privati, kjo është që shkruan Viktor Malaj, ose do të kemi demokraci, ose do të kemi përshëndrimin e pasurive të mëdha në pak duar, por nuk mund t'i kemi të dyja njëkohësisht. Shqipëria e sotme dhe magjia e konçensioneve, njerëzimi duhet të shërbehet nga të pasurit apo të sundohet prej tyre. Një propozim për të mos pasur më parti politike, parlament apo qeveri. Pra një propozim për të mos pasur më parti politike, parlament apo qeveri, mund të gjeni në faqet 2 dhe 3. Ecim më tej në gazetën Dita. Në Brëndësi, nga Sabah Lama, matura shtetërore ende një sfidë për shkollat tona. Letrat e lexuesve, proteste e qytetarve dhe proteste e partive një krahasim. 65 vjetori, dy analiza,
për ditën e veteranëve dhe dëshmorët tanë që s'duhen nderuar veç një ditë. Lista e plot me 1498 mësuesit që do të testohen në gjuhë matematik dhe kimi. Qësha shpall kalendarin me datat e testimit, emrat e tyre që garojnë dhe vendet e lira të punës në arsimin 9 vjeçar gjimnaze dhe në arsimin në parashkollor. Dhe nga Gazeta Dita, së fundmi kalojmë me Panorama Sport, ndalemi edhe tek zhvillimet sportive. Me ndeshjet e skuadrave shqiptare mbrëmë në ligën e konferencës, luajtën Partizani dhe Laçi. Shqipërinë e nderon vetëm Laçi. Shpëtim duro, treneri Laçi deklaron, e merituam. Kur binasit eliminojnë Iskrën, në turin e dytë i presin Moldavët e Petrokub Hinçestit. E vullosi Mazrekaj, treneri mentorit do t'ishte harruar pa mua. Kërëm në ngdeshe tjetër, në fakt, e Partizani që u eliminuan, Partizani e Bëndram i ikën me sherë nga Europa. Mehmeti rrezikon stolin, trajneri jam i zhgënjur nga Skuka. Në këtë foto, që moment nga ndeshja Partizani Saburtale e Gjergjis 0-1 dhe Gjergjanët kaluan më tej me penalti. Përshim pak rezultatet e gjitha skuadrave shqiptare në ligën e konferencës dje. Partizani Saburtalo 0-1 kualifikot me penalti Saburtalo. Iskra Laçi 0-1 kalon më tej Laçi. Liepaja Gjilani 3-1 Gjilani eliminohet. Lapi Budu Çnos 2-2 kalon më tej Budu Çnosti. Ararati Erevan Shkëndijet e Tovës 2-2 avanson Shkëndija. Deçit Shtuz Dinamo Minsk 1-2. Kalon më tej Dinamo Minsk, pra ka përveç Shkëndijës eliminime të skuadrave të tjera, pra shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Kosova, po edhe Malin e Zi. Mbetemi tek futbolli në vend, Shehi Leksion Tiranës, Xhixha kërkon revansh. Zbulohet fjalimi i trajnerit dje para skuadrës, duhen burra për të bërë kthesën e madhe. Vllaznia mungoi gjatë Latifi nuk ia del për Europën. Shumë të zhvillimet nga futbolli europian. Kontrat 4 vjeçare Strakosha te Brentfordi mezi po pres të luajë. Pra Thomas Strakosha, futbollisti i Brentford në Premier League angleze, ka në shkruar kontrat 4 vjeçare në total, por është në opsionin 3+1. Sulmuesi shqiptar Armando Broja rikthehet te Chelsea e shoqëron Snoop Dogg. Intervista Aslani e ka me vrull Inter këtu për titullin. Dueli special shpikje për fronin italian Inzaghi Allegri kanë 3 ekipe. Milani ofron 6 milion euro, tifozi kërsenon Leon do pres këmbën nëse ikën. Ok, ishte gjithë shka dhe nga zedon në Panorama Sport, dhe kështë gjithë pasyre shtypit për ditën e sot, me numri kësaj të premtëje për datën 15 korik të vitit 2022.